Bashkëshorti i nën presidentes së zgjedhur Kamala Harris do të hyjë në histori, duke u bërë i pari bashkëshort që do të njihet si zotria i dytë në shtëpinë e bardhë. Ky është hap i madh drejt arritjes së barazisë gjinore, thot Sarah Rowling nga Universiteti DePauw, ndërsa tregon se mbetet ende shumë për t'u bërë. Kjo pasqyron arritjet pas sfidash prej disa dekadash në rolet gjinore, por gjithashtu tregon se sa më larg duhet të shkojmë për të arritur barazi gjinore, duke pasur parasysh faktin se kjo është hera parë që kemi këtë situatë, 232 vite pas zgjedhjeve të para presidenciale, 100 vjet pas amendamentit të 19-të dhe 36 vjet pas hyrjes së një gruaje në një parti të madhe dhe në dyshën për president dhe nën-president. Zoti Emhoff është burri i katërt që është bashkëshorti një gruaje që është pjesë e dyshës presidenciale ose nën-presidenciale. Ishte dyshja Walter Mondale dhe Geraldine Ferraro më 1984, pasuar nga John McCain dhe Sarah Palin më 2008 dhe Hillary Clinton me Tim Kaine në 2016-ën. Zoti Emhoff vjen me shumë risi, thot Matthew Schmidt nga Universiteti New Haven. Zoti Emhoff po e lë punën, gjë që e kanë bërë të gjitha zonjat e para dhe të dyta. Mendoj se është me rëndësi që Jill Biden nuk po e lë punën. Zoti Emhoff nuk është i krishter. Ai është një hebre dhe kjo është diçka e re. Sigurisht kemi një martesë të vonë që vjen pas divorcit, me një familje të përzier si nga raca dhe feja. Kjo jep zonjës Harris epitetin Momala. Momala, thot zonja Harris, është emri me të cilin e thrasin niprit e saj, përzieri e fjaleve nën dhe Kamala. Vice President will be great, but Mamala will always be the one that means the most. Javën që shkoi ajo postoi në Twitter një foto me bashkëshortin duke buzëqeshur natën që Joe Biden u parashikua si fituesi i zgjedhjeve. Njihuni me dashurinë e jetës sime, u tha ajo 11.5 milion ndjekësve të saj. Ai është treguar një bashkëshort i përgjithshëm familjar. Prania e tij në publik gjatë fushatës tregoi dashurinë që ka për Kamala Harris, duke treguar se ai mund të përqendrohet në dashurinë e tyre, por edhe rolin e tij si burr dhe baba. Zonja Harris dhe zoti Emhoff janë takuar më 2013 dhe u martuan pas një viti. Kjo është martesa e parë e zonjës Harris dhe e dyta për zotin Emhoff. Fëmijët e tij janë në moshën 20 vjeçare. Deri tani 56 vjeçari ka folur pak për çështjet që ai do të ndjekë si zotria i dytë. Supozimi im bazohet në shëndrimin e tij gjatë fushatës. Ai ishte mjaft i qetë dhe mund ta shoh duke shëndruar në qetësi edhe në shtëpinë e bardhë. Ndërsa shumë e shohin zonjën Harris si grua model, e njëjta gjë mund të shihet edhe tek zoti Emhoff, i cili vuri karrierën e gruas së tij para të vetes. Vice President of the United States of America.